Jemi në hapësirën e intervistës shikuesëruar, flasim ditën e sotme për zgjedhjet në Kosovë, por edhe për të tjera çështje që përfshin Kosovën dhe diplomacinë gjithashtu në tërësi. Me mua në studio sapo është bashkuar diplomati Lisen Bashkurti. Mirëmbrëma, kënaqësi që unë kam në studio. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zoti Bashkurti, sapo rreth 1 orë e 30 minuta më parë mbyllën të gjitha qendrat e votimit në Kosovë në raundin e dytë, ku votuan në 19 komuna për 38 kandidatë. Në tërësi si keni parë këto dy procese, raundin e parë dhe atë të ditës së sotme? Në tërësi të dy raundet kanë shku përgjithsisht në përputhje me standardet e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Kanë qenë të qeta, kanë qenë zgjedhje që kanë demonstruar kulturë qytetare. Subjektet kanë performuar me kujdes, gjithashtu institucionet e administrimit të zgjedhjeve gjithashtu kanë funksionuar normalisht, por edhe mbi gjitha vetë sjellja e qytetarëve dhe votuesve lënë për të respektuar. Ajo që përbën problemin e vetëm të këtyre zgjedhjeve dhe që shpreh një shqetësim mjaft të gjerë është pjesëmarrja e ulët 38% në votime. Paktën tani. Dhe turnauti ose pjesëmarrja në votime është nga treguesit kryesor që shpreh në mënyrë signifikative besimin, respektin, konsideratën e qytetarëve për politikën në tërësi, për institucionet përfaqësuese të saj dhe për kandidatët që kanë garuar. Me sa duket asnjë nga këto aktor që nga individualet deri tek ato institucionalet nuk kanë arritur të tërheqin më shumë se sa 37-38% të pjesëmarrësve të votimit. Ky është shumë shqetësues, duke pas parasysh që në demokracitë e konsoliduara pjesëmarrja për shembull në Gjermani shkon gjithnjë 80 deri në 90%. Niveli i participimit të qytetarëve në votime është një nga treguesit më të rëndësishëm dhe më të qëndrueshëm jo vetëm të pjekurisë së demokracisë tërësi, por sidomos të marrëdhënieve midis qytetarit dhe politikës. Tregon shkallën e besueshmërisë, të shpresës dhe të angazhimit dypalësh dhe kontributit dypalësh për të çuar përpara procesit demokratik e zhvillimit social-ekonomik të vendit. Me sa duket në Kosovë është thelluar madje ky gap, ky hendek midis politikës dhe pjesëmarrësve në zgjedhje. Sa i përket rëndësisë edhe në arenën ndërkombëtare, pa diskutim që zgjedhjet qendrore ndoshta kanë një peshë më specifike në raport me kredibilitetin që ndërkombëtarët kanë për një vend, por gjithsesi ndikon kjo sadopak në një lloj pasqyrimi më pozitiv të vendit në rastin konkret Kosovës në sytë e ndërkombëtarëve, ku vëzhguesit kanë qenë të konsiderueshëm gjithashtu. Po përveç pjesëmarrjes së ulët që në shkencat politike konsiderohet si një prej treguesve kryesor të demokracisë, të përfaqësimit dhe të participimit të qytetarëve në proceset zgjedhore, elementet e tjerë përbërës të procesit zgjedhor mendoj se kanë qenë të mirë, kanë qenë me standarde, kanë qenë të respektuar dhe kjo është vënë re në Kosovë, edhe në rastin e zgjedhjeve të përgjithshme, edhe në rastin e zgjedhjeve të vendore. Në fakt, zoti Bashkurti, ju e njihni shumë mirë situatën diplomatike të Kosovës dhe jo vetëm, por në fakt çfarë ka ndikuar apo është perceptim që ka një lloj përmirësimi të klimës politike në Kosovë? Kujtojmë vetëm pak muajin parë u dhe gazi Locillës dhe skenat e dhunës, ndërsa në këto momente duket sikur ka një lloj reflektimi nga anët politike dhe çfarë ka ndikuar në këtë lloj qasje pozitive, duhet thënë? Nuk ka asnjë dyshim që zgjedhjet e fundit politike rrodhen pas një krize të thellë. Parakoshme. Po. Pas një krize të thellë që ndodhi midis majorancës dhe opozitës dhe sidomos krizës që shkaktua midis majorancës në vetvete, midis ekzekutivit dhe legjislativit. Duke pas parasysh që ekzekutivi firmosi marrëveshje të rëndësishme siç ishte ajo për demarkacionin, marrëveshje të caktuara me Serbinë në kuadrin e procesit bisedimeve me ndërmjetësim të Bashkimit Evropian, ndërkohë që majoranca e kaluar nuk arriti dot të siguronte mbështetjen parlamentare. Pra ishte një krizë komplekse, jo vetëm majorancë opozit, po edhe brenda majorancës midis ekzekutivit dhe legjislativit dhe midis grupeve politike pati krisje, përplasje dhe ndryshime të raportit të forcave. Kjo bëri domosdoshme zgjedhjet e parakohshme, të cilat duket se kanë krijuar në tërësi një klimë më të qetë në vend dhe ka një tendencë që palët të kenë edhe konkurrencë, po të kenë edhe kooperim, të kenë edhe sinjale bashkëpunuese e kooperuese. Duke që klima përgjithshme midis majorancës dhe opozitës është më e pajtuar, debati kryesisht është futur në parlament dhe zhvillohet në mënyrë institucionale, nuk kemi më ato ballafaqime masive në rrugët e Kosovës e konfrontime me shfaqje edhe të ekstremit nga ndonjëherë. Duket që gjithçka po përpiqet të mbahet në rrugë institucionale, dialogu, debati zhvillohet brenda parlamentit dhe brenda kulturës së debatit parlamentar. Gjithashtu vrehet që qeveria e re
me nënkryej kryeministin Haradinaj, duket mjaft të angazhuar nga pikpamja e motivimit të saj, seriozitetit e disiplinës dhe përpjekjes që të mbaj premtimet që ka bërë qytetarëve të Kosovës në tërësi, të krijojë një klim stabiliteti dhe bashkëpunimi politik, të përpiqet që të adresojë disa çështje serioze, sidomos fushën e ekonomisë, së zhvillimit social të vendit, pa lënë në plan të dytë as pak çështje të rëndësishme për Kosovën, siç është dialogu i Kosovës për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë përmes Bashkimit Evropian dhe zgjidhet disa çështjeve tjera të komplikuara, siç është çështja e demarkacionit, asociacionit të komunave me shumicë serbe, krijimit të forcave të sigurisë Kosovës dhe disa aspekte të tjera të marrëdhënieve ndërkombëtare të integrimit të Kosovës në institucionet ndërkombëtare. Zoti Bashkurti, mendoni se kjo klasë politike dhe në tërësi shteti i Kosovës meriton në këtë situatë që ndodhet liberalizimin e vizave në Bashkimin Evropian? Liberalizimi i vizave është çështje shumë komplekse. Natyrisht Schengeni ka disa artikulime të tjera që Bashkimi Evropian është borxhli ndaj Kosovës, për citoj këtu politikanë të njohur shqiptar. Çështja e liberalizimit të vizave ka një standard të përcaktuar në marrëveshjen Schengen, që është kuadri juridik dhe kërkesat e udhërrëfyesit. Por rast pas rasti, e në të veçantë për një rast relativisht sui generis, që është Kosova, një pjesë e vendeve të Bashkimit Evropian cilëve e ka njohur, por një pjesë e vendeve nuk e ka njohur dhe ka probleme në qasjen ndaj njohjes pavarësisë sovranitetit të Kosovës, është një rast kompleks dhe me sa duket kjo ka ndikuar në perceptime të ndryshme dhe shpeshherë kontroverse lidhur me liberalizimin e vizave. Është rast kompleks, them, duke pas parasysh që janë jo vetëm kërkesat e udhërrëfyesit, por edhe mjedisi i fqinjësisë, cilin jeton Kosova, qasja shumë shteteve që janë antarë në Schengen, që nuk e kanë njohur ende pavarësinë e Kosovës, me sa duket problemet social-ekonomike të kohëve të fundit, sidomos në 3 vitet e fundit, kanë krijuar perceptimin e paqëndrueshmërisë dhe të pa garancisë së nevojshme që liberalizimi i vizave do të mund të ishte një proces i lëvizjes lirë dhe jo i emigrimit masiv. Këto perceptime kontroverse, sidomos ato të krijuara pas emigracionit masiv të vitit 2015-2016 në Kosovë, janë elementet kryesorë, mendoj unë, që përbëjnë pengesë për liberalizimin e afërt të vizave për Kosovën. Në këtë proces shpesh flitet edhe për demarkacionin dhe definimin e kufirit me malin e zi. Në parimet e Schengenit diçka e tillë nuk ekziston dhe në përgjithësi nuk ka qenë në kriteret e vendosura taksativisht për Kosovën. Megjithatë, Schengeni nuk është një marrëveshje pa fleksibilitetin e duhur, sidomos në kushtet e krizës së refugjatëve, të migracionit dhe problemet që kanë prekur Europën, me sa duket politikat e Schengenit janë më strikte dhe kërkojnë edhe kërkesa shtesë për vende të veçanta. Pak zoti Bashkurti, përmendët çështjen e demarkacionit. Zyrtarët e lartë politikës dhe të shtetit Kosovës, më konkretisht kreu i shtetit Hashim Thaçi, por edhe në këtë studio kemi pasur pak javë më parë një prej ministrave të kabinetit, e shohin si një alternativë të mundshme dhe shpëtuese në një farë mënyrë kalimin e këtij demarkacionit, pra çështjes së demarkacionit në arbitrazh. E ndihmon kjo lloj lëvizje, pasi duket sikur mali i zi nuk lëshon më pe dhe ka të mbyllur këtë çështje duke deklaruar prerë që është një problem i brendshëm i politikës Kosovës. Janë 3 instrumenta ndërkombëtar që zgjidhin problemin e demarkacionit. I pari është në rrugë diplomatike ose me marrëveshje të negociuar midis palëve, 2 ose më shumë palëve. Së dyti është arbitrazhi, që është një marrëveshje kontraktuale e palëve në konflikt për ta zgjidhur përmes ekspertizës ndërkombëtare, si dhe e fundit është dërgimi i çështjes në gjykatë ndërkombëtare të drejtësisë. Mes të trejave kë shihni më potencialisht të mundshme. Zgjidhja më mirë, më ideale, më lirë, më qëndrueshme, me kosto më të favorshme, është zgjidhja e marrëveshjes së negociuar midis palëve. Ndërsa kjo fazë e marrëveshjes negociuar nuk ka funksionuar deri tani, jemi në një situatë jashtëzakonisht paradoksale politike. Nëse Mali i Zi do të rishikonte marrëveshjen, do t'i kërkojë parlamentit të tërhiqte ratifikimin, do të krijonte destabilitet politik në Malzi. Nëse qeveria e Kosovës do ta kalonte ashtu siç është në parlament, sigurisht kjo do krijonte probleme për qeverinë e Kosovës dhe do të mund të binte qeveria e Kosovës. Pra nëse njëra palë e tërheq marrëveshjen, bie Mali i Zi, nëse pala tjetër e pranon marrëveshjen, bie qeveria e Kosovës. Janë vendosur në pozicione të tilla politike ekstreme, përjashtimore. Prandaj është një proces shumë i vështirë tani që palët të shkojnë gradualisht drejt një politike të re që ka të bëjnë me rinegocimin e marrëveshjes, me ridraftimin e tekstit dhe të hartës demarkacionit, si dhe të zgjidhjes së termave të tjera
për pranimin e saj në rrugë diplomatike. E shoh mjaft të vështirë, po jo të pamundur. Ndërsa arbitrazhi nuk mund të bëhet në mënyrë të njëanshme, siç është shprehur pala e Kosovës. Arbitrazhi është një kontratë midis palëve që duhet bëhet me grup ekspertize ndërkombëtare. Para se të kalojmë tek diplomacia ekonomike, në artikuluar së fundmi nga kryeministri Rama, që ka mbledhur edhe ndjes ambasadorët, doja edhe një koment shkurtër sa i përket qasjes së politikës serbe, më konkretisht presidentit Aleksandar Vučić ndaj Kosovës. Pra duket sikur ka një lloj pranimi jo të drejtë për drejtë, por artikulimet e tij së fundmi në mediat vendase dhe jo vetëm, duket se lënë të kuptohet që integrimi i Serbisë për Bashkimin Evropian do të kalojë përmes shtegut njohjes së Kosovës. E mendoni se është kjo një qëndrim real apo një lloj qasje e zbutur për të krijuar një pozitivitet në arenën ndërkombëtare për vendin e tij? Të gjitha elementet i ka së brendshmi, loja diplomatike është polivalente, është shumë vlerëshe, me shumë interesa, por ajo që është e qartë dhe është artikuluar edhe nga ana jonë, edhe në studiot tona, edhe në mediat tona, edhe në studimet tona, është që pa njohur pavarësia e Kosovës nga Serbia, është e pamundur që Serbia të bëhet antare e Bashkimit Evropian. Për arsye se kemi të bëjmë me një pjesën më dërmuese të Shtetit Bashkimit Evropian që ka njohur pavarësinë e Kosovës dhe kanë ratifikuar në parlamente, të cilat do duhet të japin votës Serbisë për të pranuar si antare e Bashkimit Evropian. Të gjithë shtetet që kanë njohur Kosovën kushtimisht nuk do të mund të pajtohen me votimin e Serbisë për antarë të Bashkimit Evropian nëse Serbia nuk njeh pavarësinë e Kosovës. Kjo është, e thënë, nga gjithë shtetet individuale, por ky është edhe parim politik i rëndësishëm i Bashkimit Evropian. Mirë, zoti Bashkurti, flasim pak për diplomacinë ekonomike. Në fakt që në marrjen e mandatit të dytë, kryeministri Rama mblodhi në një takim gjithë ambasadorët, përfaqësuesit diplomatët e vendeve tona, duke i bërë, më thonjë za, për u ftohtë dhe duke ju tërhequr vëmendjen për atë se çfarë kanë bërë, ose më saktë nuk kanë bërë sa i përket termave ekonomik. Madje 2 ditët e fundit dje edhe sot ka pasur sërish takime për ta shtuquetur në diplomaci ekonomike. Si keni parë këto zhvillime dhe raportin qasjen e ekzekutivit me diplomatët? Është pozitiv fakti që politika zyrtare shqiptare, kryetari i shtetit, presidenti Republik, zoti Meta, kryeministri Rama, kanë aksentuar në mënyrë të veçantë kohët e fundit të rëndësinë e angazhimit të diplomacisë për bashkëpunimin ekonomik ndërkombëtar dhe të rrjetë investimet tuaja në Shqipëri. Por unë mendoj se ky është një problem i trashëguar. Ne asnjëherë në këto 27 vite tranzicionit nuk kemi punuar në mënyrë shumë serioze, institucionale dhe profesionale për të zhvilluar dimensionin ekonomik të diplomacisë shqiptare. Nuk janë gjetur burime njerëzore adekuate për këtë sipërmarrje shumë të madhe ndërkombëtare, nuk janë bërë kualifikime, trajnime të specializuara të diplomatëve shqiptarë që të mund të i përballen me sfidat e ekonomisë tregut, në të veçantë me integrimet e sotme, politikat globale, me investimet e huaja drejt Shqipërisë. Por, përpara se të drejtojmë gishtin tek diplomatët dhe të përgjegjësia e ambasadorëve apo shërbimit diplomatik tërësi, unë do të thoja me theks të veçantë, diplomacia ekonomike fillon në Shqipëri. Duhet ta përsëris dhe po që e mundur kjo të dalë me titra, diplomacia ekonomike fillon në Shqipëri. Sepse diplomatët duhet të kenë një brend për ta tregtuar jashtë, duhet të kenë një realitet për ta promovuar, duhet të kenë indikacione për t'i nxitur, t'i marketuar jashtë. Dhe ndër këto element të rëndësishëm për diplomacinë ekonomike është stabiliteti, qëndrueshmëria politike, sundimi i ligjit, politikat fiskale të qëndrueshme, zhvillimet ekonomike të stabilizuara. Këtu ka të bëjnë padyshim edhe ligjet për investimet e huaja, atraktiviteti që duhet të ketë përmes zhvillimit të zonave ekonomike të lira, zona lira doganore, përmes sistemit taksor fiskal favorizues, dhe të gjitha këto të marra së bashku kërkohet që të marketohen më mirë, dhe marketimi më i mirë është, nuk pajtohemi idenë, është bashkëpunimi ndër-institucional, por jo vetëm midis institucioneve publike, por dhe bashkëpunimi midis institucioneve publike dhe sektorit privat dhe sipërmarrjes private. Për shkak se ekonomia sotme shqiptare është liberalizuar, e decentralizuar dhe shumica e zhvillimit ekonomik varet nga sektori privat. Për këtë arsye janë të gjithë këto elementë së bashku që përbëjnë lëndën e parë, do të thoja në mënyrë metaforike, që diplomatët shqiptarë të mund të marketojnë
dhe të bëhen aktiv për atraktivitetet që ofron ekonomia shqiptare. Në qoftë se këto element bazik, stabiliteti, sundimi i ligjit, administrata profesionale, sistemi fiskal i stabilizuar, politikat tatimore fiskale të favorshme, zonat ekonomike të lira, nxitja e atraktivitetit nga institucionet shtetërore dhe raporti midis institucioneve publike dhe atyre private për një bashkëpunim të përgjithshëm ndërinstitucional, diplomati shqiptar nuk ka çfarë bëj, sa do i zoti, sa do i as, sa do i specializuar, sa do aktiv dhe patriot që të jetë. Pra gjithsesi nuk mund t'i atribuohen më shumë se sa çfarë kanë pra diplomatët, sepse nuk mund të quajmë që pa aftësia në thonjza e tyre apo mungesa e kontributit aq sa duhet për të thithur investimet huaja, ka qenë ky shkaku që investimet e huaja nuk janë vendin tonë. Këto 6-7 element varen nga zhvillimet e Shqipërisë, stabiliteti, fundimi i ligjit, politikat fiskale stabilizuar, administrata publike, bashkëpunimi i sektorit publik dhe atij privat, krijimi i klimës të mirë të biznesit, krijimi zonave të lira doganore, zonave atraktive për investimet e huaja, politikat favorizuese fiskale për investitorët e huaj, janë element të brendshëm, të janë obligime për shtetin, shoqërinë shqiptare, përfshirë sektorin publik dhe atë privat. Pjesa tjetër është ajo që ka të bëjnë direkt pastaj me kapacitetin, me vizionet, me misionin, me eksperiencën, me kualifikimin dhe praktikat që do të njeh diplomacia shqiptare, që këto element të rëndësishëm të realizuar në realitetin shqiptar të mund të promovohen dhe të marketohen si element atraktiv për të rrethë investimet huaja. Pra diplomacia ekonomike fillon në Shqipëri, pastaj përcillet përmes diplomatëve tanë jashtë dhe diplomatët tanë janë instrumenti që ta bëjnë këtë realitet më të njohur, imazhin më të mirë, reputacionin më të lartë dhe besueshmërinë më të madhe për investimet huaja. Pra, e gjithë kjo sa thatë për ta përmbyllur, zoti Bashkurti, praktikisht është e mundur që në një kohë afat shkurtre mund të realizohet, pra që të funksionojë ky zinxhir përmjet hallkave që janë institucionet vendase, bashkëpunim dhe me diplomatët poshtë. Diplomacia ka mision varësisht nga zhvillimet politike. Në kushtet luftës, diplomacia lufton për paqe. Në kushtet e paqes, diplomacia lufton për prosperitet dhe bashkëpunim ekonomik. Është tërësisht e mundur që diplomacia shqiptare të kthejë syt nga ekonomia, bashkëpunimi ekonomik dhe të rrethë investimet huaja. Por kjo do të realizohet hap pas hapi në radhë parë përmes transformimeve, stabilitetit dhe zhvillimeve ekonomike të brendshme. Realiteti shqiptar lypet të jetë atraktiv, i besueshëm, me imazh pozitiv dhe reputacion ndërkombëtar, në mënyrë që diplomatit të ketë çfarë të thotë, të ketë argumente që të mos kaloj nga promovimi i vlerave në një propagandë boshe siç kemi patur diplomacinë e skaluarës. E qartë. Zoti Bashkurti, faleminderit, kënaqësi që u pata në studio. Faleminderit shumë juve.